A ka malkim më të madh se një kryeminist i cili jo vetëm nuk e ka prioritet shëndetësinë, por ka shkatëruar çdo shtyllë, edhe buxheti i shëndetësisë për 2023-in shkon për koncesionet, miq dhe sponsorët e kryeministrit. Një kryeministër dhe një ministre që në kulmin e pandemisë bëjnë tendera sekret për të vjedhur me parat e monitorve, të respiratorve, të maskave, të veshjeve mbrojtëse, të letrave higjienike madje. Pra këtu do shkojnë edhe parat e shëndetësisë në 2023-in. A ka fatkeqësi më të madhe se një kryeministër që i lë të gjithë nënat kryefamiliare pa para 33.000 lek merte bukuria? 33.000 lek as buk that nuk i dilte për të ngronë. Apo Vera djali së cilës ki ka një sëmundje në kokë, vete pa punë dhe burri që i përndiqet çdo ditë nga patronazhistët, nuk kishte para për të dërguar djalin jashtë për të kryer operacionin e radhës. Apo për tanusin me skleroz multiple që nuk merë do të kurën e përshtatshme, sepse ministria nuk ja ka siguruar vetëm 7% e këtyre pacientve marrin kurën e duhur, të tjerët janë të destinuar të shkojnë drejt paralizës. E kush më shumë, e kush më pak, çdo ditë hasim në histori të tilla. Si ky buxhet, pas një paketë antikriz, do ketë dhe të tjera akoma, më të këqise ne, nëse nuk e ngrem zërin. Të shtunën në 12 nëntor, Partia Demokratike ka thirrur një protestë kombëtare për të bërë bashk çdo shqiptar që beson se Shqipërisë i duhet hequr ky mallkim, se Shqipëria meriton shumë më mirë. Protesta e 12 nëntorit na jep mundësi të gjithëve që zëri ynë të dëgjohet. Edi Rama një vetëm një gjuhë, gjuhën e protestës. Të shtunën datë 12 nëntor, ora 16, të bëhemi të gjithë bashkë për të dhënë fëmijëve tanë shpresë se Shqipëria mund dhe do të bëhet. Faleminderit.